Bashkia e Finiqit ka 5 njësi administrative në jurisdiksionin territorial të saj, nga njësia qendror varen 6 fshat. Në vazhdim të dëgjesave publike që zhvillohen me grupet e interesit për hartimin e paketës fiskale dhe projekt buxheti në vitin 2023, u zhvillua edhe takimi në njësinë administrative të Finiqit, ku ishte i pranishëm kryetari i bashkisë zoti Kristaq Kiço dhe drejtues të tjerë në këtë njësi vendore. Sot në njësinë administrative të Finiqit, në qendrën e Finiqit më mirë të themi, organizojnë një dëgjes publike në lidhje me hartimin e me që jemi në fazën e miratimit të buxhetit për vitin 2023 të bashkisë nga ana e Këshillit Bashkiak, do bëhet një dëgjes publike me grupet e interesit, biznesmen, me kryesit e fshatrave, se çfarë probleme, çfarë shqetësime kanë ata për fshatrat e tyre për të me qëllim për të programuar në hartimin e buxhetit të vitit 2023. Njësi administrative Finiqi përbëhet nga 6 fshatrat, me qendër Finiqi, Vrioni, Karaxhi, Bregasi dhe Çlirimi. Edhe fshati Buron që kemi ndaj. Edhe problematikat që do të ngrihen në këtë dëgjes publike, do jenë më tepër në drejtim të investimeve që duhen bërë në rrugë, në ujin e pishëm, megjithëse është një problem madhor, por me investimet që po bëhen edhe nga ana, investimet janë planifikuar edhe nga ana e qeverisë, zënë bashkisë së Finiqit, besoj se ky problem do jetë në zgjidhje sipër, por problemi shqetësues është problemi i infrastrukturës, i rrugëve dhe problemi i vaditjes së tokave, me që Bashkia e Finiqit në përgjithësi është një bashki me drejtim buqësor, blektorale buqësor. Një problem i madh do jetë edhe vaditja e tokave. Dhe kjo do të bëhet nëpërmjet të investimit që duhet bërë nga ana, që duhet planifikuar nga ana e qeverisë, sepse është një investim madhor ai, i kanalit që vjen nga lumi i Bistricës, KK3, që zë gjithë ish komunën e Finiqit. Janë parashikuar në buxhetin e vitit 2022, janë parashikuar disa investim që duheshin bërë në këto fshatet e njësisë administrative Finiq. Janë realizuar pjesa më e madhe e tyre, rreth 90% e tyre janë realizuar, po për shkak se gjatë vitit dalin problemet të tjera të cilat nuk mundi i parashikuar se aktivitetet mund të zhvillojnë, dhe duke qenë dhe buxheti pak i kufizuar, nuk kishte mundësi bashkia që ti realizon 100%. Por 90% e buxhetit të vitit 2022 është realizuar. Nga investimet që ishin parashikuar për vitin 2022 ose dhe ato që do planifikohen për vitin 2023, do jenë të gjitha nga të ardhurat e bashkisë. Megjithse nuk ka propozime të përgjithësuara nga shoqatat e emigrantëve për vitin e ardhshëm buxhetor, pritet që edhe në vitin 2023 të ketë investime të përbashkëta me pushtetin vendor për infrastrukturën lokale të fshatrave.